Këto ditë jam e këputur me Lovin, se kam ja ca ditë që vetëm po e çoj për ditë te veterineri. Që nga vap, mërë zot. Uf. Edhe pash një portal, pash një lajm, kishin nxjerr foto me një djalë. Tani kisha me këtë që bëri foton. O gocë, o çun, çfarë që je, që je pa punë e para një herë. Se të kishe punë, do pje kafen, do knaqeshe me veten tënde. Nuk dal me mashkullin tim në atë gjendje që isha. Isha te veterinerja përballë edhe të bëra një takim pune. Edhe kjo ishte e gjitha. Si fillim nuk dal në atë gjendje, dhe si isha, e strukur kështu, duke folur në ri çik femra çik drejt kështu. Edhe prita të ulem aty para të gjithëve ju që të më bëni foto. Gjithsesi gjeni punë, shijoni jetët tuaja, merreni me veten tuaj, lërini njerëz të rehat, se çuni huaj ka familje. S'bëjmë dot një takim pune, një bashkëpunim, një gjë, se për gjithë ju që se dini se çfarë pune bëj, merrem me Instagramin, që t'ua bëj të qartë domethënë. Edhe kështu. Nëse do jetë diçka për t'ju thënë, do t'ju ja them vetë. Kur të kena një unazë në dorë, jo unazë të tillë, se këtë ma ka blerë mami. Do jetë një unazë tjetër e do jetë e kjo dora.